2926 nxënës të shkollave 9 vjeçare dhe të mesme në kryeqytet kanë marrë vetëm 10-ta, ndaj dhe quhen nxënës ekselent. Në prag të festave të fundvitit, një pjesë e tyre u takua me kryebashkiakun e Tiranës, Rion Veliaj, I cili I përgëzoi për rezultatet e larta dhe njëkohësisht I njoftoi se përveç bursave Bashkia e Tiranës do të mundësoj kurse digjitale falas tek qendra Tumo tek piramida. Po duke filluar nga data 1 janar, të gjitha kurset tona do të jenë falas. Bashkë me Fondin Shqiptar Amerikan kemi vendosur që për çdo djalë dhe çdo vajzë që dëshiron të marrë një uri digjitale, dëshiron të ketë këto aftësi, Bashkia e Tiranës dhe Fondi Shqiptar Amerikan do ta paguajë bursën e plot. Një pjesë e nxënësve përveç se të qenit ekselent, kanë shërbyer dhe si vullnetar në aktivitete të ndryshme që janë zhvilluar në Tiranë. Veliaj zgjodhi këtë takim për t'i falenderuar, por njëkohësisht bëri apel për çdo që ka mundësi për të kontribuar këtë fundvit e për t'u gjendur pranë familjeve në nevojë, duke dhuruar diçka në qendrat sociale të Bashkisë së Tiranës.